Mirëmëngjes, kjo është dhe numër 2 dhe unë jam akoma në pijama. Kështu që vishemi. Tani po shkojmë të pijmë kafe mëngjesit, por këtu lokalet hapen shumë vonë, sepse këta janë një rrac dembelësh. Dhe kështu. Është ora 9:30 gati dhe akoma nuk është hapur asnjë lokal. Që do gjejmë tani, që ati jetë hapur e para. Për të bërgjën e parë që bëhet në mëngjes, që është kafe e mëngjesit. Bye bye! Ja, 10 me 10, në 10 hapen, këta ngrien me nge, o! Ma shumë e më bukur rruga. Shumë, shumë e më bukur rruga. Rruga shumë e bukur dhe janë të gjitha dyqanet e famshme. Por ne dhe jemi mirë me Euronjë, s'na interesojnë shumë Louis Virat, buqyrat. Sa i bukur gjemi që. Oh, zot. Nejse, gjetëm një lokal për kafe dhe do ulemi tani. Ok, ti tregoj dhe qëmi me për kuriozitet. Makjato e gjatë e ftot. Jo e gjatë e mesme. Uj edhe ekspres. Kaq, që do më thënë 6 pikca euro. 5 euro. 5.5 euro. Kokra, kokra, mishi, mishi. Da mori me i bukur bota, da, fara mori me i bukur bota, da. Jo, më shumë e bukur apo sot ajo më tha. Oh, flore. Jo, më mirë se Maqedoni. Okej, sheshi i heronjve. Se çfarë është nuk e dim, tani do presim. Se shpi shtrigash. Bravo, bravo, ai është vendi më i mirë për ta. Për ta qit. Nuk lëvisa i dhe nuk fl... E kam pak të në TikTok se si ri, po tani nuk e mbaj mend. E, ka vënë një quaj. Prit, era, da me u e vati këtë në... Ja me, a qa është ajatje? Banjat termale. Sepse po më shojnë ropt, edhe nuk jam mirë kur më shojnë të gjithë. Se po bë reportazh kjo. Se vjen si Madrid.
Janë cute. Okay, gjetëm tabakinon dhe një Red Bull, dy paketa dhe një çaj, kam kushtuar 4118 hap që i bie diku te 12 euro. Jo, ke marr zero. E pse e pi un? S'ka, është e mirë zero. Ma jep kapin, merë kapin tjetër? Bushe këtu, bushe këtu. Bushe këtu. Dhe me dy. E si e të mojë. Sot pjesin 3. Administratorja për lente. Qa për lente? Bara për të më përdu. Po, 200 euro ka. Ha ha ha! Okay, dhe nga marketi kemi marë patatina, gin, zhveps, vodka. Sa njerës të ligjë një qese nuk t'i japin në mërë. Ja shumë njerës të këqime vërtet. Pa ofendim dhe të më falin në një njeri që... Ose ka qëlluar kjo njeri u keshë? Jo, në shumica ashtu janë. Sorry për gjendjen time, por kemi dalë për qef, nuk kemi dalë për një gjithë tjetër. Shumica njerës me janë shumë të ligjë, nuk u qesh njerë buza. Skandaloz. We are ready to go now. Kem të gjitha punët. Çantat. Cic. I kem tani yje dhe shifemi son. Po. Lem parfume do t'u tregoj në shtëpi. Dashur, parfumet nuk i kam hapur këtu sepse i kam hapur në TikTok, kështu që kush dëshiron mund të shkojë të më ndjekë atje, evaaa078. Mund të më ndiqni gjithashtu në Instagram nëse doni. Do shpremi së shpejti në videon e radhës. Dhe mbyllim këtu në Budapestin. Edhe që nuk kam filmuar shumë sepse nuk jam mësuar akoma që të vëzhgoj filmoj dhe ta shijoj dhe të gjitha dhe ka qenë pak i mesnisur që të filmoja në çdo moment. Por
do mësojemi avash avash, kemi ko. Kështu që shihemi së shpejti në video në radhës.